Libri i psalmeve, psaltiri. Psalmi 21. Psalmi Davidit. Perëndi, Perëndia im, dëgjom, nga unë pse hoqe dorë, pse largë më rri, pa më ndihmuar, dhe fjalët e rënkimit tim nuk i dëgjon. Perëndia im, ditën thërrasë, dhe nuk më dëgjon, edhe natën, edhe nuk kam qetësi. Dhe ti rri në shenjtërore, i rrethuar nga lavdërimet e Izraelit. Etrit tanë në ty shpresuan, shpresuan dhe i shpëtove. Të thirrën ty edhe shpëtuan, shpresuan në ty dhe nuk u turpëruan. Unë jam një krimbë dhe jo njeri, turpi njerëzve dhe i përbuzuri i popullit. Të gjithë sa më shojnë me mua tallen, buzët përdredhin, kryet tundin. Tek Zoti shpresoj, le ta çliroj, le ta shpëtoj atë sepse e do. Ti je ai që më nxorre nga barku amësor. Të shpresoj më bëre që në gjinjtë nënës sime. Te ty u dorëzova që nga shtrati i barkut. Ti je Perëndia im që nga barku i nënës sime. Nga unë më su largo, se afër është shtrëngimi, dhe s'ka njeri që të më ndihmoj. Viçat të shumët më qërkuan, demat të fort më rrethuan. Gojën e tyre hapnin kundër meje, si luani ku rrëmben e ulërin. Si uji që derdhet jam, dhe gjithë eshtrat e mia u shpërbën. Zemra ime u bësi qiri, që tretet ndër të brëndshmet e mia. Fuqia ime u tha po si guask, dhe gjua pas qjellëzës mungjit, edhe ti më zbrite në baltën e vdekjes. Se më qarkuan shumë qenë, mizëri keqbërësish më rrethuan, duart e mia dhe këmbët e mia i shpuan, më numëruan gjithë eshtrat e mia. Këta syti hapën dhe më vështruan. Midis tyre rrobat e mia i ndanë, edhe hodhën short për veshjen time. Dhe ti, o Zot, mos e largo prej meje ndihmën tënde, dhe shiko të më ndihmosh. Shpëtoje shpirtin tim nga shpata, dhe të vetëm lindurin tim nga dora e qenit. Shpëtom nga goja e luanit, dhe nga poshtërimi i brirëve të buajve. Do t'ua them emrin tënd vëllezërve të mi, e në mes të mbledhjes do të të himnoj. O ju që keni frikë Zotin, lavdërojeni ata. Thurrini lavdi ati, gjithë fara i Jakovit.
dhe keni frik prej ti gjithë fara Izraelit. Se ai nuk e përbuzi, as nuk e shpërfili lutjen e të varfrit, as fytyrën e vet nuk e largoi nga unë, dhe kur ati i thirra, më dëgjoi. Lavdërimi im është për ty, do të të lavdëroj në kuvendin e madh. Uratat e mia do t'ja jap Zotit para atyre që ja kanë frikën. Të varfrit do t'han dhe do të ngopen, dhe ata që e kërkojnë Zotin do t'a lavdërojnë. Zemrat e tyre do të rrojnë në jetë të jetës. Gjithë skajet e tokës do t'a kujtojnë, dhe tek Zoti do të kthehen. Dhe gjithë fiset e kombeve do të falen para ti, se Zotit i përket mbretëria, dhe ky sundon mbi kombet. Gjithë të begatët e tokës hëngrën edhe t'u falen. Gjithë ata që në balë të zbresin para ti, do të gjunjëzohen, dhe për të rronë shpirti im, dhe fara ime i shërben ati. Brezi që vjen, Zotin do të njohë, dhe drejtsinë e ti do t'ja shpallë popullit që do të lindë, të cilin e bëri Zoti. Psalmi 22, Psalmi Davidit. Zoti është bariu im, asgjë s'do të më mungojë. Më vuri të rri në vend të blertë, më rriti në ujrat qetë, më përtëriti shpirtin, në për rrugë drejtësie mu dhe hoqi, për emrin e vetë, se edhe në ecësha për mes hijes së vdekjes, nga asnjë e keqes do të kem frikë, sepse ti je bashkë me mua. Shkopi ytë dhe purteka jote, ato më ngushëllojnë. Bëre gati para meje tryezën, kundër atyre që më shtrëngojnë. Me vaj e leve kokën time, dhe kupa jote do të muit si shumë të fort, dhe për dëllimi pas do të më ndjek gjithë ditët e jetësime, dhe në shtëpinë e Zotit do të rri për gjithë jetën.